Jemi kthyer në studio në pjesën e tretë, do të flasim për shëndetin. Në fakt, Vera, ende për fat të mirë s'ka nisur me ato temperaturat e nxehta, po gjithsesi duhet të marrim informacion që të jemi gati edhe kur ato të fillojnë të ngrihen, të shkojnë në temperaturat e tyre normale, siç i takon sezonit, por gjithsesi temperaturat e larta, ekspozimi i gjatë për shumë kohë në diell, për moshat e vogla, për personat e moshës së tretë, të cilët ndoshta vuajnë edhe prekosh nga sëmundje kronike, mund të sjellin komplikacione të rënda për shëndetin. Ne do të flasim për gjitha këto, për kujdesin që duhet kemi në këto situata dhe cilat mund të jenë masat më të pare që të marrin në një moment të vështirë dhe moment kritik. Do të vinë në studion ton menaxherja e urgjencave në 3 spitale amerikane në Tiranë, doktoresh Almenda Zaka. E presim në studio. Mirë se erdhe. Kënaqësi që ju kam këtu, faleminderit që jeni ftuar në studio dhe që keni mbritur. Ulemi dhe shkojmë një herë në këndin tonë në mënyrë që të shfrytëzojmë kohën që kemi në dispozicion për të dhënë të gjitha informacionet e nevojshme në lidhje me temperaturat e larta edhe me sezonin e verës, apo jo? Edhe pse për fat qershori ka qenë i freskët dhe vazhdon të jetë, por që korriku paraqikohet të jetë i nxehtë. Kështu që është një moment i vështirë edhe një moment në cilin duhet të tregojmë kujdes, apo jo? Po, patjetër, sepse temperaturat e larta janë shumë të rrezikshme, kryesisht për grup moshat e vogla, por edhe moshat e mëdhaja, të cilat vuajnë nga sëmundje kronike dhe gjatë verës ato riakutizohen, mund të rëndohen si pasojë e temperaturave të larta nga ekspozimi në diell. Kështu që është shumë e rëndësishme që të ketë disa kujdese të veçanta gjatë kësaj stine. Në spital amerikan keni, me që jeni aty në kontakt gjithkohës edhe keni informacion të imë, të detajuar, le themi, se çfarë ndodh gjatë sinës së verës. Ka një shtesë të rasteve problematike të situatave, le themi, që shfaqen pa pritur pa kujtuar në sinë e verës? Gjatë sinës së verës, përveç urgjencave kryesore që janë gjatë gjithë kohës normalisht në spital, siç janë urgjencat kardiake, urgjencat neurologjike, gjatë sinës së verës ka një veçanti, kryesisht gastroenteritet, të cilat janë si pasojë e temperaturave të larta, traumat nga aksidentet, traumat nga rënjet nga lartësitë për personat të cilët hidhen në përpishina, dhe virozat e stinës të cilat prekin kryesisht fëmijët. Një sëmundje goxha e përhapur janë edhe intoksikacionet. Intoksikacionet nga alkooli, duke ditur se gjatë sinës së verës njerëzit predispozohen që të konsumojnë më tepër alkool, dhe intoksikacionet nga ushqimet, kryesisht nga ushqimet e ndenjura, po nga pakujdesia gjatë konsumimit të ushqimeve. Mirë, ne kemi përgatitur një material, një insert, të cilin do ta shfaqim tani pikërisht në lidhje me urgjencat mjekësore tani në verë. E shohim dhe kthehemi në studio. Stina e verës do të thot diell, ajër i pastër dhe targëtim, por njëkohësisht stina e verës është ajo periudhë e vitit e cila sjell më shumë shqetësime për trupin e njeriut. Vera shoqërohet me temperaturat e larta sa të dëshiruara për të nisur pushimet në Bregdet, aq edhe problematike për shëndetin për grup moshat të caktuara. Kjo vjen gjithashtu edhe me dëshirën tonë të madhe për t'u ekspozuar sa më shumë në diell. Ne mund të ndihemi mirë në diell, sidomos kur kemi dalë nga stina e dimrit, por kujdes, qëndrimi i gjatë në diell mund të sjellë pasoja dhe probleme të shumta për shëndetin. Alarmante paraqitet situatat e grupmoshat e fëmijëve, të poshtalindurit dhe fëmijët nga 10 deri në 12 vjeç. Patologjit më të shpeshta që paraqet stina e verës janë helmimi nga ushqimet, i cili ndodh disa orë pasi kemi konsumuar një pije apo ushqim të kontaminuar. Simptomat më të zakonshme janë diare, ndjesia e përzierjes, ethe, dhimbje apo edhe të vjella. Kombinimi i alkoolit gjithashtu me të nxehtin e verës është shumë i rrezikshëm për shëndetin, pasi kjo sjell dehidratim, bitoksikim, e cila çon deri në helmim. Frekuentimi i pishinave apo detit mund të sjellë infeksione të veshit. Bingarkimi i tyre me pushues shton numrin e baktereve që rriten në ujë dhe kjo e bën më të lehtë futjen e baktereve në vesh, që shoqërohen me dhimbje të veshit, skuqje, e ndjesi të presionit ose shtytjes. Kategoritë e grupmoshave që preken më së shumti janë të moshuarit, pasi ato përbëjnë grupin më të madh të përcaktuar si grup në rrezik. Te këto grupmosha ulet toleranca ndaj nxehtësisë, etja ndjehet vonë, reagimi i djersitjes është i vonuar dhe numri i gjëndrave të djersës është i reduktuar. Individët me sëmundje kronike paraqesin një rrezik për përkeqësim të sëmundjes kronike apo për vdekje për shkak të nxehtësisë. Sëmundjet që paraqesin më shumë rrezik janë hipertensioni, sëmundjet e zemrës, astma bronkiale, bronkiti kronik,
pneumopatia obstruktive kronike, diabeti, insuficienca e veshkave e të tjerë. Personat që janë përdorues të rregullt të medikamenteve të ndryshme mjekësore preken gjithashtu duke ndikuar në djersitje, në zgjerimin e enëve të gjakut të lëkurës, në aritmi dhe eliminim të nxehtësisë. Personat që punojnë në vende me temperatura të larta ose në ambiente të hapura pa mbrojtje në duhur, sidomos nëse ka edhe aktivitet fizik të rënd, janë në rrezik për shkak të efekteve të nxehtit në shëndet. Në këto ditë, mjekët specialistë bëjnë apel qytetarëve për të mbrojtur gjatë orëve të pikut, të ushqehen shëndetshëm, konsumim sa më shumë të ujit dhe kontrolle të herpashershme tek mjeku specialist. Ky ishte materiali. Pra vera ka të papritura, edhe urgjenca besoj duhet jetë më e mbushur edhe gjatë kësaj stine, edhe në spitalet amerikane, apo jo? Urgjencat gjatë stinës së verës normalisht janë më të shpeshta se çfarë ne presim, dhe në spitalin amerikan ekziston kapaciteti mjaftueshëm për t'i pritur këto urgjenca si infrastrukturë, por edhe si menaxhim në urgjencë, duke pasur parasysh edhe bashkëpunimin e ngushtë që ne si spital dhe urgjenca e spitalit ton ka me rrjetin imazherik, me laboratorin dhe me reanimacionin dhe me gjithë specialistët e tjerë për trajtimin e rasteve goxha të rënda që mund të paraqiten. Departamenti të urgjencës ka në të treja spitalet amerikane. Po, në të treja spitalet amerikane. Mund të paraqitesh tek ai më i afërti nëse ke një rast. Më të afërtin, vetëm për raste pediatrike, urgjenca funksionon 24 orë në spitalin amerikan 2. Ajo që është më e rëndësishme sepse janë mosha shumë sensitive. Pikërisht rastet e fëmijëve, cilat janë arsyet për cilat ata paraqiten në urgjencë, prindërit i sjellin në urgjencë? Kryesisht janë virozat. Gjatë stinës së verës, si pasojave të temperaturave të larta, rriten toksinat qarkulluese, rriten toksinat në organizëm dhe këto mund të shfaqen me bark, me të vjella, me rritje të temperaturës, me gjendje dobësie tek fëmijët mund të jenë më pak reagues ndaj stimujve të ndryshëm se që janë normalisht. Prandaj është e rëndësishme që fëmijët, por dhe jo vetëm fëmijët, por dhe moshat të cilat vuajnë nga sëmundje kronike, të jenë sa më shumë të hidratuar gjatë stinës së verës, të evitojnë shfaqjen në pikun e nxehtësisë, që është ora 10 me orën 17 pasdite, dhe përdorimin sa më shumë të lëngjeve dhe përdorimin e ushqimeve të freskëta në mënyrë që të evitohen intoksikacionet nga ushqimet. Po, për sa i përket moshave të treta, cilat janë rastet më delikate të tyre? Rastet më delikate janë problemet me tensionin, janë problemet neurologjike, kryesisht infarktet e zemrës, të cilat kanë një predispozicion për të shtuar gjatë stinës së verës, problemet pulmonare si astma, ashtu siç e dëgjuam edhe tek inserti, dhe sëmundjet obstruktive kronike, të cilat kanë tendencën e një riakutizimi gjatë stinës së verës. Një problem tjetër kryesor gjatë stinës së verës janë edhe pneumonit nga kondicioneri, të cilat janë sëmundje të reja që janë shfaqur, por që janë goxha problematike. Prandaj rekomandohet që dhe diferenca midis temperaturave të ambientit ku jetohet dhe ambientit të jashtëm të jenë sa më të pakta. Në një situatë emergjence, cila është masa më e parë që duhet marrim në përgjithësi? Përpara, ndërkohë sigurisht që duhet vrapuar në urgjencë, apo jo? Por çfarë varet patjetër edhe nga rasti? Çfarë mund të kemi një këshill praktike? Gjithmonë varet nga rasti dhe gjithmonë njerëzit duhet të dinë që të japin ndihmën e parë, dhe nëse ata nuk janë të përgatitur për ta dhënë ndihmën e parë, gjëja e parë që duhet të bëjnë është të thrasin ndihmë, të thrasin ambulancën, të thrasin urgjencën apo një person që është i trajnuar për të dhënë ndihmën e parë. Dhe si të kontaktojmë për shembull me urgjencën e spitalit amerikan? Përveç se 3 spitaleve që janë degët fizike të urgjencave, mund të kontaktohet edhe me numrin e telefonit, që është një numër fiks dhe një numër celular. Numri i celularit është 068 800 8000 dhe numri fiks 042 35 75 35, që është disponibël 24 orë çdo ditë të javës. Bukur. Po besoj që mjafton të klikohet edhe në faqen tuaj në faqen e internetit. Po, pikale dhe aty gjendet të gjitha informacionet. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu e për gjitha informacionet që na dhat.